Që që ka ba? Kaq. O, me konti qa që devotshëm që shpjep goje, Unë jam i lutësh devotshëm, për vllai, kam shpirt tonin, e nuk i 50 këqyr kamerat ku janë e me 50 dal, jam, nuk jam të me këqyr dal ku me gjë. pa kamera. Ti shko aty, More vlla, shpips. shko bëni treshe për More sheshe, rrena, shpips. marr mashtrime. S'vjen marre me fol në Edhe emën ky të fejs. e përkrah S'ki dhunën meti që ka me ndodhur. prezantu. Atje ti e di. O, o, Asnjëherë. shpips. Vërtet, ti e përkrah Asnjëherë. dhunën, ti tha është burr ai. Edhe e kim shu që ashtu. Bam, burr. Unë thash, ai Ai është, është burr, ke thënë, e përkrah dhunën. unë thash, I cili e kam shu 22 vjeçarin. Unë thash- I përkrah, i ftoj gjithë fansat e tij që me ekto për shtëpisë. E përkrah dhunën, ata që kanë pa video, në ta shohin. Që për që shta prish me ngjesin, me kuku. Na ra muzikën me gjysëm. Wow. Që do më thënë? A, i shalla ky nesër po fluturan për kësaj shtëpie. Edhe ti e kundër namazit. Asnjëherë. Asnjëherë. Jetë vaj. Beson që publikoj dhe. Beson, publikoj dhe. Hajde Klod mos u merr me të se krejt e dina kush o kë. Krejt e dina qa në gjendje me shpif. Edhe këtë ka dorë, pse është xhami afër? Shi çfarë rëndësi mëre është? O dallavergji! O dallavergji! Qysh s'vjen marrë mër me Nuk shpif? raj unë për fe, o ti djalë. Nuk Ti, a? marrin as për pik, as për ty, as për... Po ti as për familjen çmosa teme ti para bën, se Allahut, para krejt e Zotit. din çfarë rëndësi je. Jo, rëndës ma Sa rëndës herë se ki ti bo s'ka. veçi tu që nuk Ti keni je përsërit rëndës, ti je gabimet e mashtrues, njëjta dhe ti kret keni përfundu bo tu i këto bo loja vetë herë pa mazi. lidhje. Edhe tha dhe unë, tha, Rëndës. fund shihet kush është, kush është origjinale, kush është. E ky ja paloi dje ditës. Rëndësi. Definitivisht nuk je për këtë format. Si e mëre, i ka hu busulla vët i këti. Pa këtyre. Si do që djetë kishe publiku tash në gzatë fizik. Rregull, pse s'më në dje? Në një. Ose nuk ka qenë Shi ludua si po e qillohet. Po rregull. Ti vjerë super në rregull. I ti e pa fytyrë. Lu me dy çika me djenja. Atje ke të dashur. A e punë disa plaka atje. Ndojshe. Mama. Kene të vajzave. Që si djalë nuk bën as një vajzë mu dashuru të ky. Ti je të lut me tre vajza djenja të tyre. Se me dash ti i qesish barriera. Nuk i qet barriera se ti po të intereson me shku deri këtë pikë. E prandaj Kosova nesër, shqiptarët të Kosovës, Preshevës, Bujanovës, Maqedonies kanë me tregu vendin ku i ke. Edhe ata që falën 95% shqiptarëve, kanë me tregu që e kundër meje që falna une. Që kjo është pika juaj e dobte. E ku jam unë Që kjo të kundër? pengon tyje, edhe shumë vica e tu. Ku jam kundër unë? Ti je kundër. Kur ti Razani, unë të them nalu ti s'nalesh, ti pse është xhamia këtu afër? Kur kam pyet pse është I xhamia ftoj afër? gjithë ata që falen kundër protestës, kundër këtij Klodit. Kundër këtina që i pengon që falën une, në që është afër xhamia dhe që thirr namaz. O, sa mirë që e ka I ftoj kallëzën fytyrën e vërtet. gjithë ata që më njohin, që janë xhamatli bashkë me mua. Vallai kush të shet ty të njeh fort mirë, besam. Veç që të them besam, a. E din çka jeti. Heq mos tanin. Qysh e shtin mëre fene në lojë. Pa ta përmend. Se është njeri pa vlera dhe pa parime. Ky ma trapaz, o vlla. Për me arte qëllimi caktum, kjo është në gjendje lloj fjale me përdor, veç me arte qëllimi caktum, se s'ka fytyrë. Ka pas mu falë, unë e kam kallzu ka mu kthy. Kjo është kundër që unë e kam kallzu ka du të mu kthy. Le ta shohim gjithë xhamatli. Nesër i ftoj gjithë protestën kundër Klodit, i cili është kundër meje. E ka qitë edhe Benitën, Benitën e ka qitë mas 2 minuta që u bo në minimi, ja ka fshi trurin, lavash trurin, ja ka nis kundër meje. I ftoj gjithë nesër, gjithë protesta kundër Klodit. Nesër protesta tonë muslimant kundër Klodit. Ej, o njeri i poshtër. O ti dhunë që bën ti mu dhunë. Ti dhunë që bën mu. Ti dhunë që bën të bo. Dhunë që të bo. Edhe unë Dhunë që të bo. Ky o të e shfrytzu fenë. Po. Qa muslimane ma ti parë zotë? Qa muslimane ti? Muslimane është e largë as unë as ti semi. Hajde tregomi 5 shkollat e islamit nëse je muslimane. Si ti se nuk e praktikoj, po muslimane jam. Tregomi surën e parë cila është. Hajde tregomi që je muslimane. Nuk e praktikoj. Tregomi surën e fundit, hajde. Muslimane jam, po nuk e praktikoj. Hajde trego, pra një si je muslimane. E po kaq. Si je? Po as ti si pro musliman. Si je? Po unë jam. Si muslimane, po më përsye faqe, pra. Po po. Po po. Zotin në jetën tem. Çka? Ama që? E di Zotin në jetën tem. Se ti bën dhunë, njeri që flen 43 vjeçare. Vallai di, unë e di që Mënu se ti bashkë me Elionën. Kur falesh, Po ja paloj ki, ja paloj Elionës. E, veç pak, a diçka nuk e mbjen. A diçka nuk e mbjen tamam. Njeri kur falet, pendohet, Qetësohet, lidhet me Zotin edhe e din çka nxjerr prej gojës. Ti thu që falesh edhe i nxjerr fjalët ma të këqija prej gojës. Po, po. Qysh e tha edhe Benita e bën për sy e faqe, veç për kamera. Ky e shfrytëzon fen, ti e shfrytëzon fen, ti e shfrytëzon fen. Me përmend fen, more. S'vjen marre, marre nuk të vjen. Që thirr Marre nuk të vjen. Azani dhe që falna une. Marre, marre Ti nëse e bën prej shpirtit, ti nuk e përmend. Nuk e përmend nëse e bën prej shpirtit. Kundër ti, gjithë. Kur kam shku mu falje, ka qenë edhe kundër. Tash. I ftoj edhe bashkëpunëtorëve e ti me dhunu njeri që flen 43 vjeçar, me ardhë në shtrat dhe me dhunu. Dhunuse. Dhunuse se kum hi live, edhe ti kum kallzu komentet e popullit. Dhunuse. Komentet Besoj që e kanë pa gjithë Valle Sakirati dje, bashkë me atë Lionën. Oh, moj lapi me preza, për krejtve me Ja, ba lude lapi me kazu që ka menon publiku. Pa meno. Edhe u bë edhe çutke. U bë Ja, s'kom kom qenë të flajt. Ja, ja, kom qenë të flajt. Fure, ik. Ja. Ik mu me Dhunuse. Oh, dhunuse, oh, dhunuse, kom hi live ti kum kallzu komentet e popullit, ta kum lecu punën. A ka shkruajt dikush toni që ki puth në shtëpi? Ta kum lecu. A ka tregu toni që ki puth në shtëpi? Qa? A të ka shkruajt dikush toni që ki puth në shtëpi? A të ka tregu dikush që të ka thonë, të ka thonë që po të pret e, Edi dhe Toni jashtë kur dalish? Qa të Mos ka shkruajt ndonjë koment dikush? Qa të ky, mos ka shkruajt ndonjë koment që ky ta kur duhet që qesi me kajt, kur duhet qesi me Jo, përkundrazi, i kanë shkruajt fetart, i kështu. A të ka thonë ajo? Labi kanë shkruajt musliman na i përkrahim të na fe. Ngaja. A të respektojmë të na fe. A të ka thonë të më të kur ka bo dush, që ki, që ki provoku, a të ka thonë që je më, tani ti ja ke kthy më. A të kanë thonë diçka koment? Jo. Qa të thonë? Ja, ti e din mirë, shysh, shysh, e din mirë. Ti përmend dusha më E din mirë ti. Jo, më hinë dush e kom provoku. Jo, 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 kur ka bu ky dush, ju jeni përla, edhe ky tha, disa fjalë ti e thave, nëse ti je, nëse po tu më që shtu të O, labinot, o, nuti, më falë, se ti si labinot. Po, a kine argumente favor ti? Nuti, tash, tash, këtë natë më kam thy. Tash tregoj, sot gjatë ditës. Nuti, Vazhdo, vazhdo. Një e thot 700 i kthej. E ka bubi, b, u, b, Para meno kur një jajme e mu 700 tuja. Ti e dhunuse. Ti dje publiku i dashur dje që keni pa. Po të kishit pa që ka bo kjo Benita, Ku që kjo ka nuk bo meriton asnjë minutë me nesër. Benita. Protesta edhe kundër Oh, Benitës. që ka bo Benita. Ka mu Është qu... nesër, lëma ti. E, more, Qa noti, më le, ti qa a kam e me din po? që... Qa kam me po, la? Ku kanë me dalë, që e kundër... Ti Kam me dalë këtu kundër meje. Afër është. Po pse kur unë i respektoj? Apo, apo me, apo Pse me, kur i respektoj? Ej, apo menon që për një me e besojna? Jo, more, po Apo menon që E për një besoj me se e jam besojna? xhamatli i rregull. Qa? Ti? Xhamatli i rregull jam. Po, po. Besoj. Ani, E më okej. kish ardhë marre me fol qa fol kë. Marre më kish ardhë. Mu vesh po më duke që baba jam o të fol edhe po thëma, ua, zdi. Baba jo që të ka pa të dje që ki bo që s'ki lon as gjetën Ti me babën ta mos e Që s'ki lon përmend. as Ti babën ta mos e përmend. Ty Ti që të ka babën pa ta mos e publiku. Ty përmend. tani se ta në fort qenë që vjen i qënë me Mos e përmend tenxhere. ai Zenën Tani se ta në fort qenë t'ja keq. plejnë asë Mos dhe. po Se ti ma përmend mu. Mos përmend në gruën Naim teme. Zenën. Edhe ma tu farën, Mos farën përmend. kilon atje. Ta grun ta A keni? kena Mos livdu. përmend. Nuk afro sot, sot si alba që ditë, s'vetëm të bëj dush, s'të ki me pa. Une a? Sot ditë. Mu së ma carën. Edhe ato bella, këtë komitje, krejt Bella?